Po them dhe një herë, ore unë jam koherent edhe nëse e kam ndjerë se unë e kam shprehur që ndjej për ty. Ti pse e ke bërë? Ti pse e ke bërë? Po ta shpjegoj. Ha. Kur të puthen dy veta mrena, këtu, ti të sa në që s'foli, për shembull se ti po. te këta. Okej. Po unë e di që del herë ta bëj se normal që po vllavi i madh këtë na për çka e bëjmë? Na edhe bëj për veti, po normal që edhe të qesin. Po Qet vllavi i madh, po normal se kamera je. Edhe di që del. Jam dakord. Po, Edhe ti ja futën me puth. E mo me pasha. Ore në rregull mo, ore, s'po të them. A ke dash me puth? Po. Po, po kam dash. Kam dashun. A të kom lënë? Si jam ke lënë? A të kom lënë me puth? Ku më të ja fut? Po edhe. Jo. Jo, pse më puthe mbrapa? Pse më puthe mbrapa? Po kur kam, ajde një çikë tu ajde.